Mirë rikthyer në studio pas edicionit informativ të orës 8 dhe ka ardhur momenti më në fund që kolegu im është i gatshëm të rrëfehet sot për para gjithë shqiptarëve. Unë edhe të gjithë ata të cilët po na ndjekin në këtë çast do të kuptojnë se kur rrëfehet më së tepër me shqiptarët, unë jam rrëfyer shumë rrall. Por ne zgjedhim të rrëfemi tek persona të ndryshëm. Jemi ndoshta më të afërt me disa shok, mikesha, të dashurin, partnerin. Dhe gjithçka ndodh kështu. Për së pari të kuptojmë nëse rrëfehemi dhe dim të rrëfehemi apo thjesht tregojmë një sekret të vogël edhe kaq apo bëjmë thashë theme. Kemi kënaqësinë për të pasur sot të ftuar në studio Paulin Vilajeti, pastor, kënaqësi të kemi, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Mirëmëngjes, kënaqësi. Gjithashtu edhe Irsa Ruçi, pedagoge, kënaqësi të kemi, mirë se erdhët. Kënaqësi edhe për mua që jam në një temë paksa sociale. Jam mësuar gjithmonë që që vizi ekspert arsimi tek juve. Këtë herë ju më tha që do jem ekspert e rrëfimesh, kështu që uroj ta marr përsipër këtë. Kështu, nëse ne nisim së bashku së pari për të kuptuar konceptin e rrëfimit. Pra, çfarë quajmë rrëfim në vetë? Është rrëfimi një sekret i vogël që ne kemi kemi pasur vetë ja tregojmë dikujt tjetër, apo rrëfimi është konstante dhe na bën që ne her pas here të shlirohemi të tregojmë gjithçka ndodh me shpirtin tonë? Është një nocion që është shumë i gjerë. Pra, rrëfim mund të thuhet një bisedë, ndoshta e bërë me dikë tjetër, t'i ndan, pra është ai thashë themi që neve si shoqëri në fakt na pëlqen shumë rreth kafeneve, pra nëse do i rrëfeshim kafeneve, domethënë kafenet bajnë ndoshta rrëfimet më interesante dhe më të fuqishme që mund të ketë në vendin ton, por që është dhe gjithashtu një mënyrë konstante rrëfimi. Këtë, do me thënë, ndoshta pastori do e shpjegoj pak më thellë, sepse e një më mirë si fush, por unë besoj se nuk e kemi dhe ashtë në kulturën tonë, duke qenë se për 50 vite historia ka bërë vetëm, pra historia jonë fetare ka luatur atë rolin e vetë që shqiptarët janë detyruar në një farë mënyrë të jenë laik, pra janë detyruar që mos ta shohin institucionet fetare si një mënyrë për t'u afruar tyre, e shikoj që është pak vështirësia, pra në gjykimin tim, pra nëse unë personalisht do zgjidhja të rrëfesha, nuk do zgjidhja një institucion fetar për të qenë sinqert dhe vërtet, pra dhe nuk kam zgjedhur një institucion fetar që do të ishte diçka pozitive, pra do doja që të ndryshonte kjo kulturë dhe ky mentalitet, sepse tek e fundit feja është shpirtërore dhe duke qenë shpirtërore të jep edhe atë ndjesinë e paqes brenda vetes. Kështu që do doja që të kishim, pra është një tematikë shumë interesante, sepse uroj që të ndryshoj një këndvështrim, pra që të sillet një këndvështrim ndryshe për ta parë rrëfimin, jo thjesht si një thashë them, siç ne përgjithsisht e trajtojmë me njëri tjetrin, por për ta parë më tepër si një mënyrë për të gjetur paqen dhe qetësinë brenda nesh. Pak më parë te grimi, po më thoshte zonja aty që të garantoj unë, tha, ato parukjeret dhe psikologët janë priftërin të rinjë, më thënë, të kohës moderne, dhe kështu që parukjeret janë vëndi dhe parukjerit janë vëndi ku ndodhin rrëfimet më të mëdha. Dhe nëse e mendojmë, është e vërtet, pra, femrat përgjithsisht 2-3 orë fillojnë të tregojnë gjithë hallet që kanë, gjithë meraqit që kanë dhe aty ndoshta ndodhin rrëfimet më të sinqerta. Ka një buzëqeshje aprovuese pastorin. Besoj që është një rrëfim i pavendishëm, ëh? Është i pavendishëm, është nevoja për të folur. Pra ne e kemi nevojën për të shprehur, e ndjejmë atë nevojën që dikujt i tregojmë. Dhe përgjithsisht duke qenë se janë rrëfime të pafajshme, pra nuk është se po rrëfim tragjedi apo drama në jetën tonë, rrëfejmë histori të përditshme familjare dhe i bëjmë në mënyrë të pavetdijshme, pra nuk na dëmtojnë as ne, nuk dëmtojnë as personin tjetër dhe është një qarje halli më shumë, pra ndodha jo qarje hallit. Nga ana tjetër, pastor, a rrëfen shqiptarët tek pastori, tek prifti, a kemi një dhomë rrëfimesh që ne mund të vim dhe të rrëfemi, dhe nëse e kemi, a drejtohemi në këto dhoma rrëfyese? Shiko, unë do e filloj me diçka që thot Biblia. Biblia thot kur Perëndia kryoj peshqit i foli ujrave, kur Perëndia kryoj bimësin i foli tokës, dhe kur Perëndia kryoj njeriun i foli vetës. Këtë thot që në qofë se ne largojmë peshkun nga ujë ngordhë, nëse shkëpusim bimësin nga toka vdes, fthahet, dhe në qofë se njeriun dahet nga Perëndia vdes shpirtërisht.
Një nga gjërat të cilat unë do kisha dëshirë sot të flisja për sa i përket rrëfimit është se nuk është thjesht domethënë që ne shkojmë dhe i tregojmë mëkatet dikujt, sepse nganjëherë në mentalitetin rrëfimit është ne po shkojmë dhe tregojmë cilat janë mëkatet. Në fakt është përtej kësaj. Është një lloj barret e cila është barra e shpirtit, nëse mund ta quaj në këtë mënyrë, e cila derdhet dhe pasi derdhet personi i cili është aty ka urtësinë e Perëndisë për të treguar se si kjo barr duhet jetë e sigurt aty ku e ka lënë tek Zoti. Pra, jo vetëm thjesht njerëzit duhet jenë sigurt kur të vinë të flasin. Shiko, kjo puna e dhomës së rrëfimit do kisha dëshirë vetëm të thoja një gjë. Unë nuk besoj në dhomë rrëfimit. Unë jam njëri i cili them duhet patjetër që të djesh një person të cilit ti i beson, sepse rrëfimi nuk është se zonja foli pak ma për para është bërë thashe them. Kjo gjë e me keqe që mund të ndodhë, sepse ne rrëfehemi apo shkojmë dhe flasim me njerëz të cilit nuk kanë përgjegjësi shpirtërore për ne. Pra, kur ti rrëfehesh, shkon tek një person që ka përgjegjësi shpirtërore, pra atë të cilën mua ma ka thënë dikush, ka ngel të kundet tek Zoti. Nuk jam një njeri cili e marr këtë barr dhe e shpërndaj tek të tjerë dhe e bëj thashë them të lagjes. Dhe një nga problemet e mëdha sot është njerëzit kanë merak për të folë, sepse thotë ne na dal sekreti, ne na marrin në përgoj. Unë mendoj personalisht që po e quaj institucioni i rrëfimit. Duhet jetë i ndërtuar në atë mënyrë sa njerëzit duhet të kenë besim dhe jo të kushdo mund të rrëfehesh. Kanë frikë. Nuk është se kanë frikë, problemi është kjo, për shkak se ka gjëra të cilat njerëzit kanë merak se do t'ju dalin dhe ajo pastaj e vendos në pikpyetje reputacionin, sepse shiko, rrëfimi ka të bëjë edhe me reputacionin e njeriut i cili vjen dhe flet. Patjetër. Pra, shumë herë është prishur reputacioni njerëzve kur ata kanë shkuar dhe kanë ndarë diçka që kanë patur problem në jetën e tyre. Pse? Sepse kanë shkuar tek njerëzit që nuk janë për të dëgjuar. E dini, unë gjithmonë në përgjithësi ka njerëz kur vinë dhe flasin tek unë, ata njerëz nuk kanë nevojë më shumë se sa unë t'i dëgjoj. Sepse gjatë kohës që ata flasin, në fakt, po i dëgjove i le për të folë, gjatë kohës ata vetë marrin përgjigjen. Sepse ka një problem, njerëzit jo se nuk i dinë, jo se nuk i ndjenë, por në momentin që ata i thonë, në momentin që ata i dëgjojnë. Pra, është ndjeshmëria e njeriut, nuk është thjesht ç'a din, ç'a kupton, po edhe ç'a dëgjon. Që do të thotë shumë herë kur njerëzit flasin dhe ti nuk i ndërpret, ata vetë nëpërmjet asaj që flasin, vetë marrin edhe përgjigjen. Patjetër ka nevojë edhe për këshill. Por në përgjithësi njerëzit në fakt ndodh që e marrin vetë përgjigjen. Wow, thotë, shi, nuk e kisha menduar, domethënë, nuk e kishte menduar atë të cilën ai po thoshte. Më sotë ndërmon një shprehje shumë të mirë të paradesit të autorit, i cili padyshim tek sa shkruande mbi liqenin, bënë sprovën e fytit, personalisht, dhe sprova e fytit konsistonte në këtë që lexonte atë që ka kishte shkruar me zë të lartë në mënyrë të tillë që edhe të dëgjonte. Pra, shumë e bukur kjo që ju tha në raport edhe me dëgjimin të vetvetes. Shiko, ne duhet mësojmë për ta dëgjuar veten me zë. Njerëzit kalojnë në depresion, kalojnë në ankthe të ndryshme për shkak se thjesht i mbysin mendimet. Mirë po, ata edhe mund të flasësh në përshpi vetëm, por nuk është prapë kjo zgjidhja. Duhet të flasësh me diken i cili ty ka vendosur të dëgjoj. Është njësoj se shkon të Perëndia, personi i cili unë gjithmonë jam i bindur që është me mua, jam i bindur që ai nuk e injoron, edhe sikur unë t'i them budallëkun më të madh, po Zoti është aty jo për të më ndëshkuar. Zoti është aty për të më dëgjuar dhe për të më këshilluar. Pra Perëndia nuk është një person i cili është xhelat. Perëndia është një at, që do të thotë një at ka një urtësi e cila i mungon kujt çdo lloj qenie tjetër dhe krijesë tjetër, mbi tokë apo në qiell apo nën tokë kudo. Irsa, nga ana tjetër, sa dëgjues të mirë jemi në kur dikush zgjedh për të ndarë një sekret, me në shkojmë direkt, ja themi dikujt, apo ne e mbajmë atë, e ruajmë sekretin? Duhet parë edhe mënyra se si mentaliteti ju në është ndërturur, pra sepse shpesh shikoja paktën
duke qenë se e kemi pasur shumë të vështirë këtë pjesën e rrëfimit, ne e kemi mbajtur shumë brenda vetes, ajo që thash ka bërë ndikimin e vet edhe mënyra kulturore se si ne jemi kultivuar në përditshmërinë tonë. Pra jemi rritur me idenë që edhe muret kanë vesh. Pra edhe familjes ja mbash të fshet hallin tënd edhe ta mbash brenda vetes. Dhe është e kemi shumë të vështirë tani tashmë ta kapërcejmë. Ajo që po ndodh fatkeqësisht unë shikoj si një mangësi në shoqërinë tonë është që po humbet institucioni i familjes. Pra, familja rolë kryesor ka patur pra ti tregosh partnerit një hall partneres, ti tregosh fëmijët të tregojnë një problematik që kanë pasur, një hall të tyre. Duket sikur është mënjanuar kjo, pra është ftohur dhe ajo bërthama më e rëndësishme e cila mbronte le të themi individin dhe i jep atë qetësinë që i duhej për të dalë pasaj në shoqëri, duket sikur është shkërmoçur dhe sikur ka filluar të largohet nga njëri tjetri. Pra, po të shikoni për shembull divorcet më të mëdha ndodhin për mungesë komunikimi, që do të thotë se mungon ai komunikimi midis dy njerëzve që vendosin të jetojnë bashkë. Pra, duket sikur ka thjesht një bashkëtesë e cila është aty për hir të qenit, aty por jo për hir të faktit për të qenë, për me qenë për tjetrin. Pra, duhet me qenë dhe për tjetrin. Dhe nga kjo pastaj po të shikoni të rinjt shumica prej tyre, ndoshta edhe për shkak se familja sot ka marrë një tjetër dimension. Pa prindrit u duhet punojnë shumë më tepër për të siguruar jetesën e fëmijëve, nuk janë aq shumë prezent saç duhet të ishin, familja është shumë e vogël se saç ka qenë më përpara, pra kanë qenë familje më të mëdha, dhe nëse nuk ishte prindi, do ishte gjyshi atje, do ishte një familjar tjetër. Tashmë fëmia ndodhet vetëm kur vjen në shtëpi, le të themi, dhe ndodhur vetëm bie pre e asaj që ndodhi jashtë midis shtëpisë. Ne në shoqëri dëgjojmë për t'i ndihmuar apo për t'i kthyer në thashë thema. Po ka shumë edhe bullizim, pra mund të ketë edhe le të themi reflektime dashamirë se midis mish, por ka edhe nga ana tjetër marrje të atit informacionit dhe përdorje keq përdorje të tij. Pra, dhe rastet e bullizimit janë rritur goxha shumë. Mbaj mend që le të themi në vegjëlinë tonë mund të ngacmoheshim me njëri tjetrin, mund të zieshim, por mbetej aty. Pra ajo zënka, të nesëmën ishin sërish të miq dhe ishin sërish shok, ndërsa sot duket sikur ka një egërsi shumë të fortë midis shoqërisë, pra zihen, arrin deri në ekstreme, pikërisht sepse atë informacion që e kanë marrë nga njëri tjetri e keq përdorin. Pra edhe duket sikur abuzohet me të. Dhe është ajo mosbesimi, pra nga njëra anë prindi që nuk është shumë prezent në familje, në shtëpi, shoqëria, pra duket sikur edhe vetë marrëdhënia midis një çifti është bërë shumë më agresive, shumë më e ftohtë midis tyre, dhe fëmia që nuk gjen më atë ngrohtësinë që duhet kishte në familje dhe e gjen jashtë. Dhe duket sikur rrëfimet më të mëdha janë, unë thash me shaka që kafenet kanë, ndoshta muret e kafeneve kanë zërat më të fuqishëm që duhet dëgjuar, por mbasa ajo është e vërteta, pra për kafene ndodhin jo vetëm thashë themet më të mëdha, ndodhin qarjet e halleve, ndodhin rrëfimet që në fakt duhet të adresohesh diku tjetër. Pra atë që pastori tha që mua pëlqeu jashtëzakonisht shumë është pra barra shpirtërore që ti i lë dikujt dhe ja dorëzon, pra ja lë me mirëbesim, dhe jo të gjithë dinë të ta mbajnë, sepse duhet të ketë dashuri brenda që të ketë edhe mbajtje të atij hallit apo mbajtje të merakut që ti ke të ta përcjellin dhe ta mbajnë si të tyren. Pra vetëm dashuria mund ta shpëtoj, le të themi atë. Jo vetëm të thoja këtë, barrën e gumarit nuk mund t'ia vendosësh pulës. Dhe kjo është zakonisht që do të thon ja vendosim pulës atë barrë të cilën nuk e mban. Shiko, në një studim që është bërë, unë e lexoj, ishte shumë interesant, është 80% e njerëzve të cilët të dëgjojnë nuk kanë asnjë lloj interesi në atë që ti po thuaj, thjesht do të thon janë aty se ka ju, o ju ka rruga, o i ke miq, o i ke familjar, apo po s'kan fare interes. 18% janë njerëz të cilët mendojnë si ti e meriton atë që ty të ka ndodhë, që është skandaloze. 2% janë njerëzit të cilit, është 2% që i artë, të cilit të dëgjojnë me vëmendje, konsiderojnë atë që ti po thua dhe janë të gatshëm që ty të drejtojnë në një rrugë e cila ndoshta në përgjësi ty të jep zgjidhjen e problemeve. Sot në Shqipëri, dhuna është rritur në ekstremet të jashtëzakonshme.
Shiko, është e pamundur që ta imagjinosh që një nën të vrasë tre fëmijët e vet dhe veten. Është e paimagjinueshme. Por më dëgjoni se çfarë është problemi. Problemi është që këtë grua nuk e ka dëgjuar kurrë askush ose e kanë dëgjuar ata të cilët kanë thënë mirë ke, rri aty, mbyllë gojen. Gjëra të tilla nuk i zgjidhin. Nuk është se kur ti vjen tek unë të zgjidh jetën. Kur vjen tek unë të hap një derë të cilën të sjell dritë për të parë diçka të cilën ti në errësirën tënde nuk po e shikon. Pa nuk e arritur. Është si puna, dëgjoj, është si puna, rrëfimi është si puna e një blackoutit të njerëzve. Është imagjino domethënë kur njerëzit vinë dhe më thonë gjëra, duken shumë të vogla them vetë, për ka gjë ky njerëz që çon jetën? Ose mund të ndodhë tjetra që vinë njerëzit tonë ato gjëra të cilat unë shokoj me të vërtet bëhen edhe këto gjëra. Eksakt, në këtë pikë, deri në çfarë mase ka qenë barra që ka rënë mbi ju, që do të them, dua të them me rrëfimet. Pra, të çfarë kategorie ka qenë rrëfimet? Sigurisht duke rritur në anonimatin, por një rrëfime të vështira për ju? Është në... Po të marr një shembull. Po. Rëfimi me i mall ka qenë si puna hëna është 400 herë me vogël se dielli, po e bën eklipsi nga një herë, edhe për një moment nëzihet, të po thonë edhe unë jam nëzirë, nuk kam parë dritë, për një moment orë që duhet bëj. Pra të po thonë, deri në këtë pikë mund të arri rëfimi. Për shfarë bëjë fjallë? Ska rëndësi, po të po thonë, deri në këtë pikë vjen, njerëzit vinë me folë. Por, më besoni është një gjë, në qofë se njerëzit, kjo është diçka cilë, në qofë se njerëzit vinë dhe rëfejnë diçka e cila unë besoj në të mirën e tyre, zgjidhja është që ata duhet që këtë gjë ta ndajnë me familjarët e vetë, sepse mund të ndodhë që ka njerëz që mbajnë një barë që nuk guxojnë për me e folë në familje. Dhe unë ju them kështu, është më mirë ta thuash, sepse ta mbash, pse? Në qofë se ti a thua burrit apo gruas, apo fëmijës tënd, ti ke arrit që vetë të pranosh reagimin si do që tjetë, pra, bëu gati për reagimin. Mund tjetë reagim, nda që dhundë shumë fizik, edhe këshu mendor, apo edhe verbal, por bëhu gati që ti të jesh njëri që ti jesh i lirë për i kësaj, sepse ka njerës për shkak se nuk flasin me njerëzit e tyre më të afërt, nuk flasin për problemet të cilat ndoshta i kanë shkaktuar apo i kanë bërë, kjo gjë këta njerëz i mban në një lloj skllavërie, ankthi, depresioni, dhe kur këto gjëra bëhen, në qoftë se bëhen, zakonisht unë nëse i them, fol me familjen, jam edhe unë prezent. Gjithsesi, përtej asaj fakti, do me thënë, përtej faktit që ka rrëfime të cilat mund të shkojë deri drejt errësirës, si pastori tha, përsëri unë e gjej një rrezë shpresë. Që çojnë edhe ty. Po, e gjej një rrezë shpresë sepse gjithsesi ata e kërkojnë të mirën. Pra, sado i keq që të jetë një njeri, sado keq që të ketë bërë, fakti që kërkon një ndihmë, le të themi shpirtërore, do të thotë që e ka të mirën brenda vetes. Pra, duhet kultivuar ajo e mira. Kjo është ajo që na mungon si shoqëri sot. Nuk dim të kultivojmë të tjetrit të mirën, nuk dim ta nxjerrim të mirën tek tjetri, sepse një njeri sado i keq, pra, unë i besoj faktin që të gjithë lindim qenie të mira, pra është mjedisi që na kthen pasaj në njerëz agresiv, në njerëz punëtor, në njerëz dembel, por që brenda nesh të gjithë lindim të mirë. Pra, e kemi Zotin brenda nesh. Dhe Zoti qëndron gjithmonë aty, sado që të ketë errësirë, sado që të ketë errësirë, po. Amen. Dhe përtej asaj fakti që e kërkon Zoti në një moment, do të thotë që ti e ke të mirën brenda vetes dhe e ruan atë të mirë, pra që ke. Ajo që unë do doja që të ishte, le të themi, më e formalizuar, pra më të funksiononte më mirë se ç'duhet, është dhe institucioni zyrtar. Në thonjza, nëse do ta quaj institucion zyrtar të rrëfimit, pra ndihma profesionale, pra psikologu,
kur është e nevojshme psikiatri, pra se ne na duket shumë e vështirë dhe tronditemi kur i dëgjojmë po shkonte te psikologu, po shkonte te psikiatri. Psikologu, po duket sikur pastoria shkojmë tek prifti. Tek për shembull rrëfimi tek një mik duket gjë normale, rrëfimi në kishë, në xhami duket sërish gjë normale. Kurse kur vjen puna të rrëfesh tek psikologu dhe larg qoftë të shkosh deri tek psikiatri, domethënë duket sikur janë tragjedia më e madhe. Absolutisht që nuk duhet të ketë këtë lloj tronditje dhe këtë lloj frike brenda nesh, sepse ashtu siç mund të dhëmbi stomaku, ashtu siç mund të dhëmbi le të themi krahu, ashtu të dhëmbi dhe mendimi, mendja, pra dhe ke nevojë të shërohesh dhe e shikoj që është shumë e vështirë dhe është shumë e pamundur ta pranosh. Pra, okay, personi ndoshta që arrin në atë fazë që nuk e pranon dot as vetë, e ka të vështirë ta bëjë këtë reagim. Por janë familjarë, pra familjarë të cilët ngurojnë të çojnë të afërmin e tyre të kurohet, sepse kanë frikë se çfarë do të thotë njerëzit nga paragjykimi, nga thashë themi. Dhe është kjo është shumë e vështirë pra të pranohet, sepse duhet të shkojmë drejt kësaj. Pra Shqipëria deri pak më para ne kemi arritur ta veshim këtë pjesën, domethënë nuk ka qenë aq e dukshme, sepse ka qenë familja shumë e fortë. Ndërsa tani e shikoj që është shumë më e nevojshme që kjo hallë të funksionojë siç duhet, sepse dhe familja po zbehet pak ka shumë. Pastor, në mbyllje edhe si një formë mesazhi ose për gjithë ata që po na dëgjojnë si një këmban alarmi gjatë ditës së dieshme, besoj në një orë me rastin e babait që mbajti peng, po themi kështu, ose rrëmbeu fëmijët, diçka për të unë do thosha këtë gjë që është shumë e rëndësishme që në momentet ku ti e shikon që nuk ka rrugë zgjidhje, të kërkosh personin i cili jo të jep zgjidhje. Siç thash më përpara, një pastor po marr veten time, i cili ka autoritet për të hapë një derë drite, sepse thash, mund të qoj në qërë sokak me e fol me këdo. Për shemull, nuk e di, po, ti mund të flasësh me diken që thot, po vrita më qenin, thot, ose bjerë më qenin, dhe më thonë, imagino, këta njerës janë vetë në errësirë, pra duhet pa tjetër të kesh. Unë jam i bindur, një pastor ka autoritetin e Zotit për të hapë derë dritet. Dhe në qofë se shkon dhe ndanë me një pastor, pa tjetër a i do të të ndimoj. Unë kam, dhe duhet të them këtë gjë, kur dikush vjen dhe thot disa gjëra, si qëta zonja, që e shikoj që ka kaluar në depresion, gjëja e parë që i them vetës time, unë është, unë nuk jam psikiatër. Që do të thot, unë tani duhet të veproj si pastor, por duhet që të gjej rrugën që ta bin këtë njëri që është domosdoshme që të shkosh edhe tek një psikiatër, sepse edhe kjo dën urtësinë e Zotit. E dini çfarë, shumë njerëz nuk shkojnë te psikiatri për shkak se familjarët ton e mo çfarë do çosh ky, s'ka ne hemë se s'ke gjatë të shbon fiksim kok. Fiksimin kok i çon njerëzit në vetvrasje, fiksimin kok i çon njerëzit drejt marrëzisë. Kështu që është e domosdoshme që jo vetëm ti jesh një, si të them, një këshilltar, po ti jesh një njeri që edhe vetë ti jesh i bindur që ti nuk je i gjithdijshmi. E mbyllë kaq bukur sa nuk kemi azeti për të shkuar. Zoti ju bekof. Vetëm faleminderit shumë. Duke e thënë gjithashtu faleminderit shumë për prezencën. Faleminderit që na ftuat. Kënaqësi të kishim program. Faleminderit juve që e trajtoni një tematikë të tillë, sepse është e nevojshme që her pas here ne të bëjmë, le të themi, një panoramë të mjedisit tonë shoqëror për të kuptuar ato dritjet e vogla që nuk janë shumë në përditshmëri të dukshme, por që ndikojnë brenda nesh, kështu që faleminderit. Në fakt emisionet e tilla janë të domosdoshme, sepse në qoftë se ne njerëzit do të arrim për të këshilluar, më besoni, nuk do të kemi këtë dhunë, këtë lloj krimesh në Shqipëri. Arsyeja është dritarja e televizioneve është mbyllur për gjëra të tilla. Zoti ju bekoft që e keni hap. Faleminderit shumë. Pastor, më që jemi në mbyllje do na i tregoni rastin për çfarë bëi fjalë? Një rrëfimit? Jo. Nuk tregohet. Nuk negocohet. Jo. Mirë. Do shkëputem me Rani sepse do të shkojmë vetëm pas pak në Angli, në një lidhje në Skype. Një hapësirë të shkurtër dhe rikthehemi vetëm pas pak.